Komentoni ndarjen e 100 eurove nga qeveria Kurti? Po, është dhe ndim për këtë popull, është e mirë. Po, ka qenë ndarë dikun tjetër me investu ato 100 milion euro për me pasë me punësu dikën, e tani ata e marë paga, se me ndima nuk jetohet. A ju takoj njëve ato para? E bashkë mirë që më bune këtë pytje, se unë dje kam dalë në pension, tash nuk e di, am takojnë, tash a me pagën në ashme që e marë. E qka do të bëni me tu? Qa ka me bo me 100 euro, nuk di qa thëmë. Une kam qenë ish policë para luftës, kam përnu, vitet 90-a jam i largun për punës, kam nejtë 10 vjetë pa punë, tash punej që 22 vjetë, që e nërë para burgimit, tash im dalë pension me 100 euro. Ku është e drejtësi, ku jënë qeveritarë tonë, ku është qeveria jonë, ku jënë ta njerë që marrin paga, populli pagunë, nuk di që e në të bëhtë.